jemi Durrës, vaksinimi I mësuesve po ecën shumë mirë. Në gjithë Shqipërinë janë 41 shkolla deri tani që është hapur pra procesi I vaksinimit. Kanë janë shpjeguar të gjithë procedurat përkatëse edhe gjithashtu është mbajtur në ndëshgim gjithë stafi mjekësor nga ekipet e epidemiologëve dhe mjekëve. Shpjeguar gjithë formulari që jepet nga strukturat e njësive vendore. Procesi po ecën shumë mirë. Ka patur pak hezitim, por superuar pasi ekspertët e kanë shpjeguar që të gjitha vendimet që janë deri më sot do të jenë të përcaktuara dhe të bazuara nga OBSHU-ja dhe nga EMA. Pra do të presim fjalën e tyre për të marrë gjithë. Po, edhe Agjencia Rregullatore e Mbretërisë Bashkuar, që është një agjenci tepër strikte, dhe që ka administruar me miliona doza, apo agjencia regulatore Kanadas dhe Australis, janë agjenci të cilat japin një lloj sigurie. Kështu që edhe gjatë procesit, do të thonë çdo gjë që nga e shtuna e deri tani, procesi ka ecur mirë, nuk ka pasur efekte anësore. Është natyrisht që ka një lloj hezitimi me gjithë publikimit që bëhen mediat, por... Nuk kanë asnjë faj njerëzit që të... Hezitojnë. Që të shqetësohen nga lloj-lloj lajmesh, lloj-lloj lëvizjesh që mund të kenë një mijë një arsye, kjo është luftë e madhe për jetën, por është dhe luftë e madhe tregtare, nuk diskutohet. Nuk e ka ndërprer vaksinimin, Polonia, Hungaria, Çekia, Slovenia, Kroacia, Serbia, Kanadaja, Belgjika kishte konfirmuar sot prapë që ne do vazhdojmë sepse ka asnjë evidencë shkencore dhe ne nuk mund ndalojmë vaksinimin. Thjesht për një dyshim që lidhet me një seri tjetër dhe të gjithë faktikisht edhe pjesa që ka bërë pezullimin presin konfirmimin e OBSHU-s dhe të EMA-s. EMA është agjencia europiane e Barnave, që deri tani ka konfirmuar vetëm vlerën edhe dobinë e vaksinës dhe s'ka dhënë asnjë shenjë luhati. Nëse do thonë ndaloni, do ndalojnë. Ajo që unë sot bile po flisja me Londrën është që aty janë bërë miliona vaksina AstraZeneca dhe s'ka fare asnjë shqetësim nga askush dhe agjencia britanike ka rikonfirmuar të vazhdon vaksinimin. Kështu që ndërkohë që edhe ne po tregohemi të kujdesshëm, pra s'po marrin vendime, komiteti do të mblidhet për të vetë sot mbas ditës. Do të mblidhet, siç mblidhet periudikisht për të vlerësuar situatën, por ne do të presim vendimin e OBSHU-s dhe EMA për të marrë një vendim. Megjithëse ekspertët e OBSHU-s kanë thënë që të gjitha partitë janë shpërndar në vende si tona dhe vende të tjera, janë parti që nuk kanë të bëjnë fare me lotin, me partin, për të cilat është bllokuar dhe tërhequr. Mirë jeni? Mirë jeni. Ha? Do po diskutonim, po... Nuk ka asnjë shqetësim të veçantë, ne faktikisht kemi ndjekur atë linjë që kanë ndjekur shumë vende, të cilat nuk kanë marrë nga ajo seria që është e dyshuar, po themi, kanë seri tjera. Pra është gjithë garancitë që autorizimi i prodhuesit pra vjen nga një vend europian sigurisht. Gjë që e certifikon edhe serinë që ka ardhur tek ne. Por e tham edhe një herë që nuk bëhet fjalë për të njëjtin lot, bëhet fjalë për një lot tjetër prodhimi. Po dhe për atë nuk ka asnjë evidencë se është problem. Pra janë duke bërë vlerësime dhe janë mësë janë bërë miliona në Britaninë e Madhe dhe vazhdojnë, që gjithë. Mos u shqetësoni. Britania e Madhe është vendi që ka vaksinuar 38 në 100 qytetarë, ndërkohë që e dyta vjen Shtetet e Bashkuara dhe e treta vjen në Europa për nga vaksinimi. E bëtë apo akoma? Që Britania mbetet vendi që ka vaksinuar më shumë dhe si rjedhoj edhe po këtu, ka vlerësuar më shumë efekte. Madhe? Ka pas prezencë kishte. Po ecën mirë. Ja të refuzimeve që nuk kishte në refuzim. Ka pas shumë refuzime? Jo, shumë pak.
Nëse kjo nuk është me detyrim, kjo jo. Kjo është e të shkollave. Me shëndet.